Mbrëm ishte një natë veçantë, një moment historik për muzikën dhe për brezin e rije. Ishim ledhur një numër i madh dashamirës për të përuruar këngën dhe videon e parë të një artisti të ri, plot talent dhe pasion, Lil Arturi King. Emri i tij i vërtet është Arturi, lindur më 23 qershor 2013 në Florida, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe që sot është duke filluar një rrugëtim të mrekullueshëm në botën e muzikës. Lil Arturi King është një shembull frymëzimi për të gjithë, një model i vërtet për breza të rinj që ndrojnë të bëjnë një ndryshim përmes artit dhe muzikës. Këtë vit Arturi do të jetë në klasën e 6 në shkollën Migjeni dhe ndërkohë që ai përparon edukimin e tij, ai nuk ndalet së ndjekur i pasionin e tij për muzikën. Teksti i këngës Word është shkruar vetë nga Arturi, ndërsa muzika dhe aranzhmani nga Agon Distortion. Kjo këngë jep një reflektim shpirtit të tij të ri dhe të fuqishëm, një thirrje për të gjithë rinjet që të ndjekin ëndrat e tyre pavarësisht sfidave. Sonte kemi promovimin e këngës parë të Arturit, Lil Arthur King, është artist i ri, është 11 vjeçar, kënga është për fëmi, titullohet Wolf. Arturi gjithmonë miret me muzikë, prej shumë i vogël, a i ndëgjon Kanye West, pas taj ndëgjon babin e vetë gjithashtu edhe a i është muzikant. Edhe këngën e ka produksua, e ka masterizua dhe tekstin e ka shkruajtur Bashorti. Unë pëlqen Tupaki, Agoni, ma shumë pikitve, Agoni, e bon këngët ma të mira pikitve, edhe më pëlqen mua. Të pranishmit përshëndeton dhe uruan shumë suksese këti artisti të ri, Lil Arturi King, i cili pa dyshim do tjetë një frymëzim i madh për gjeneratat tona të reja. Urojmë që zëri i tij të dëgjohet gjërësisht dhe që mesazhi i tij të prekë zemrat e shumë njerëzve.